ora informative fundjavës. Data një korrik është dita e parë e fillimit të një muaji që të gjithë njerëzit mendojnë të kalojnë pushimet. Diku në mal, diku në det, diku në fshat pranë të afërmve, diku edhe në shtëpi, sipas mundësive që kanë. Në faqen e Facebookut të Rinisë Ortodokse Studentore është postuar një lutje drejtuar Ëngjëllit Mbrojtës, pasi gjithsecili prej nesh në çdo moment të jetës ka nevojë për një mbrojtje dhe brenda vetes çdo njeri lutet. Të rinjt ortodoks të kësaj qendre studentore në faqen e tyre të Facebookut kanë publikuar pikërisht lutjen drejtuar Ëngjëllit Mbrojtës. Unë u tregoj të gjithëve për kujdesjen tënde të vazhdueshme për mua, o Ëngjëlli im Mbrojtës, sepse në mes të rrezikeve dhe fatkeqësive të cilat shkatrojnë paqen e shpirtit tim në këtë botë turbulluar, ti shfaqesh si ngushëllimtari im i shpejt, duke më bërë të ditur që të gjitha këto dërgohen prej Krijuesit të Gjithëditur si mjekim për sëmundjet e shpirtit tim dhe për të më mësuar të këndoj Shëruesit hyjnor dhe mirëbërësit tim. Drita e ngushëllimit tënd të mirë ndriçon shpirtin tim, i cili është e rrësuar nga hidhërimi dhe dëshpërimi që më kanë shkaktuar mëkatet e shumta, dhe zemra ime mbushet me gëzim dhe ngazëllim, kur i frymëzuar prej udhëzimeve të tua të vazhdueshme, o Ëngjëll i Shenjtë, marr guxim ti theras Perëndisë sonë të mëshirshëm si publikani, që ai të jetë përdollyes dhe të më fal mëkatet. Prandaj, o udhëzuesi im, mos ndalo të më paralajmërosh dhe të më fuqizosh mua që të thërres. Gëzohu ti që më ndihmon të mbaj barrën e lehtë duke pasur durim dhe dashuri. Gëzohu ti që më fuqizon me besim tek Zoti në mes të rreziqeve dhe fatkeqësive. Gëzohu ti që më mëson të përballoj me kuraj hidhërimet dhe dhimbjen. Gëzohu ti që largon gjithë keqardhjen dhe dëshpërimin prej zemrës sime. Gëzohu ti që më nxit të luftoj të ligun, i cili dëshiron të më fut në kurthin e rrjetës së dëshpërimit. Gëzohu ti që më inkurajon të besoj fjalëve të apostullit që tha, ata që jetojnë me perëndishmëri do të vuajnë për ndjekje. Gëzohu ti që më frymëzon të kem profetët dhe apostujt si shembuj durimi dhe rezistence ndaj ligësive. Gëzohu ti që më ngushëllon duke më treguar koret e martirëve dhe konfesorëve të cilët luftuan për Krishtin deri në derdhjen e gjakut të tyre. Gëzohu ti që vendos vazhdimisht para syve të mendjes sime vuajtjet e vetë Zotit dhe shpëtimtarit ton. Gëzohu ti që gëzon zemrën time me shpresën e shpërblimit që do të marrim. Gëzohu ti që gjalloron shpirtin tim me pritjen më të gëzueshme të të mirave të përjetshme. Gëzohu ngushëllimtari im i mirë dhe besnik. Gëzohu o Ëngjëll i Zotit, mbrojtësi im i palodhur. Data një korrik ishte një ditë shumë e veçantë për maturantët 2015 në shumë shkolla të mesme në Tiranë. Në shkollën shqiptaro-amerikane, protagonistët, e ngritur me bekimin dhe përkujdesjen e kryepiskopit të Tiranës, Durrësit dhe të gjithë Shqipërisë, fortlumturisë së tij Anastasit, u zhvillua ceremonia e diplomimit të maturantëve të parë që nxjerr kjo shkollë 12 vjeçare. Lorena, mësuesja kujdestare, ftoi maturantët në podium dhe përshëndeti të pranishmit. Përshëndetje të gjithëve, maturantë, pjesëtarë të drejtorisë, pjesëtarë të stafit dhe prindër. Në rrugën time jo shumë gjatë si mësuese, jam përballur me shumë klasa nxënës me karaktere të ndryshme, por maturën e protagonistëve 2015 do ta mbaj mend shumë gjatë dhe do ta mbaj në zemrën time. Ditët, muajt kaluan dhe ja ku erdhëm në këtë mbrëmje që finalizon këtë fazë të jetës, maturën. Nuk e imagjinoj dot ditën kur do të hap derën e klasës dhe nuk do shoh aty nxënësit e mi. Unë si mësuese kujdestare kam qenë më pranë kësaj klase, kemi zgjidhur bashkë problemet që kemi hasur, por kam qenë dhe pranishme në sukseset dhe gëzimet e tyre. Nuk do t'i harroj ditët kur kemi qeshur me lotë, ekskursionet, por dhe ditët e vështira. I uroj nga zemra këtyre maturantëve që të kenë sa më shumë suksese në rrugët që do të marrin tani. Gjithashtu, uroj që të mos ndryshojnë shumë nga karakteri që kanë tani, tek i cili unë them që kanë ndikuar shumë dhe fryma e shkollës tonë, protagonistët. Falenderoj shumë në emrin tim dhe të klasës, drejtorinë e shkollës, drejtoresh Gjorgjën, drejtoresh Tatianën, nën drejtoresh Lidën, gjithë stafin tonë të mrekullueshëm të shkollës protagonistët. Faleminderit.
Në fillim Foliandi, më pas Kristina, por edhe Katerina. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Arbiano dhe jam një maturant i kësaj shkolle. Dua të them një dy fjalë dhe unë. Të dashur pjesëtar të drejtorisë, mësues dhe prindër, faleminderit që merrni pjesë në këtë ditë të shënuar për ne maturant. Përfundimi me sukses i vitit shkollor dhe i provimeve të maturës ishte objektivi kryesor për ne të gjithë. Sot kemi arritur në fund të rrugës trevjeçare drejt dijes. Jam i lumtur që këto përpjekje për të arritur rezultate të larta u kurorëzuan me sukses. Kjo është merit e çdo mësuesi që ka punuar në mënyrë të palodhur me ne, duke na dhënë jo vetëm dije, por edhe shumë dashuri për kujdesje, për të përmbushur motivin e shkollës tonë, për një shoqëri me dashuri dhe shpresë. Këto dy gërshetime të punës së tyre jam i bindur se kanë dhënë një rezultat të shkëlqyer. Faleminderit ju mësues. Faleminderit edhe drejtuesve të shkollës që na kanë përkrahur dhe mbështetur për çdo gjë dhe që mundsuan këtë staf pedagogjik të mrekullueshëm. Një falënderim për ju prindër të dashur që investuat për ne, që të edukoheshim dhe të merrnim dije në këtë shkollë. Faleminderit. Një përshëndetje të veçantë shkon edhe për atë që mundsoi ngritjen e kësaj shkolle, kryepeshkopin Anastas. Ju urojmë jetë të gjatë dhe vite të bekuara në krye të ortodoksisë shqiptare. Faleminderit shok dhe shoqe për tre vitet e bukura të shkollës që kaluam bashkë. Kujtime të bukura kemi të gjithë nga këto vite. Shpresoj të mbetemi gjithmonë shok dhe shoqe të mirë edhe më vonë. Ju uroj që ëndrat tuaja të bëhen realitet. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Shpresoj që po kaloni një mbrëmje të veçantë dhe të këndshme sot pranë nesh. Sot ndihem mjaft e privilegjuar që jam këtu mes jush, duke mbajtur fjalimin për shëndetës së maturës. Këto çaste të bukura gëzimi nuk do të mund t'i përshkruaja dot me fjalë. Prandaj vendosa që gjithçka të them të jenë përshëndetje. Edhe falënderime sigurisht. Falënderime të sinqerta. Falënderimi më i veçantë shkon për presidentin e shkollës, kryepiskopin Anastas, që me kujdesin e tij atëror bëri të mundur ngritjen dhe zhvillimin e mëtejshëm të këtij institucioni arsimor. Gjithashtu falenderoj drejtorin, Zysh Gjorgjën, Zysh Tatianën, Zysh Lidën edhe gjithë stafin e mësuesve që përgjatë 3 viteve u itën me përkushtim, dashuri dhe profesionalizëm filizat e dijeve që gjendëm brenda nesh, duke na bërë të denjë të meritojmë emrin që shkolla jonë banë, protagonistë. Falenderoj veçanërisht dyshën tonë kujdestare, Lorenën, për durimin dhe përkushtimin që tregojnë ndaj nesh gjithmonë. Tani do të fokusohem pak tek pjesa më e rëndësishme që përbën maturën, nxënësit e saj. Edhe pse një klasë e vogël, edhe në numër 10 veta jemi, me një shumicë vajzash kryesisht, siç duket, kemi bërë të mundur që me kontributin personal të secilit të formojmë një bashkësi kompakte, shumë gjyrshe e mbi të gjitha të qeshur. Falenderoj personalisht Benin për të gjithë momentet e gëzuara që na e fali pa u kursyer ndonjëherë. Arbin për saksinë shkencore që shfaq gjithmonë, Dean për karakterin e saj të veçantë dhe të bukur që ka, Jorën për qetësinë dhe dashamirësinë që ka falur në çdo moment pranë nesh. Adën, që më bëri të njohë një person kaq zemërgjerë dhe të gatshëm sa ajo, edhe pse nga Gjirokastra. Renisën, për gjithë qetësinë që ka shfaqur pavarësisht nga situata. Katerinën, për shumë komësinë që i fali klasës sonë. Gentën, për momentet kaq të bukura artistike që na dhuroi nga bota e saj e pasur shpirtërore. Edhe një falënderim i veçantë shkon për një pjesë mjaft të bukur të klasës sonë, për Marion, pa të cilin kjo matur nuk do të kishte kuptim. Uroj me gjithë zemër që secili prej nesh të arritë të përmbush ëndrat e të kthejë ato në realitet. Ju uroj të gjithëve shumë suksese në rrugtimin e gjatë që na pret, edhe e ndjej që tani që do marr shumë malli për çdo pjesë përbërëse të maturës. Kaq fantastike. Ju faleminderit. Mirëmbrëma. Jam Katerina ose ai Katerini siç më kanë quajtur këtu në shkollë. Jam maturante gjithashtu. Nuk jam shqiptare, po jam bërë shqiptare. Të dashur mësuesit, ju dua shumë. Ky fjalim drejtohet vetëm juve sepse nxënësve të tjerë do i them pastaj çdo gjë që kam përgatitur. Dhe doja të falënderoja
shumë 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 juve, sepse unë kur erdhe kisha shumë frikë, sepse nuk dija asnjë fjalë në shqip, edhe ishte shumë vështirë për mua. Edhe ju më keni përkrahur, më keni mbështetur, më keni dhënë shpresë shumë të madhe, edhe më keni pritur me respekt, s'më keni përqeshur kur nuk thënë ndonjë gjë, siç nuk duhet, dhe këto gjëra të tjera. Realisht faleminderit shumë, edhe mësuesit të gjithë shumë dignitet në kanë dhënë neve të gjitheve. Edhe kjo është shumë e vërtet, sepse u vërtetova dhe vetë, kur gjatë provimeve me pyesnin shqiptarët si bëhet kjo dhe kjo, kuptohet në anglisht dhe në letërsi, jo në matematikë. Faleminderit. Ishin të pranishëm në sallë, nxënës të shkollës, prindrit e tyre, mësues të shkollës dhe klerik. Për shëndeti të pranishmit, drejtoresha e shkollës shqiptaro-amerikane protagonistët, zonja Gjorgja Bendo. Sot është një ditë shumë emocionuos për neve. Shkolla është hapur në 2002 edhe pas gjithë tyre viteve, pikërisht sot është dita e diplomimit të parë të shkollës. Po nuk është vetëm këtë që na vën që të jemi të emocionuar, po ne jemi këtu sepse jemi këtu të urojmë këto 10 vete shumë të bukur për neve, suksese në jetën e tyre. Jemi emocionuar se këta janë vërë pjesë e familjes së madhe të shkollës protagoniste. Besoj edhe familjet që janë këtu, ata shpresojnë kur të dilni në jetë, do të merrni me vetë ato vlerët që ju kanë dhënë, që kur jeni lindur. Edhe ne gjithashtu si një familje madhë, shpresojmë që juve do merrni vlerët që keni marrë në shkollën tonë, edhe do mbani men gjatë gjithë jetën. Mbajmen në moshën tuaj gjithmonë ëndrrat që keni, pa tjetër keni shumë ëndrrat, po më shumë shpresoni që të keni sukses, edhe lumturi. Këtë është natyrshme. Të gjithë njerëzit duan sukses në jetë dhe të kenë lumturi. Për të qenë të suksesshme, duhet të keni gjithmonë, si sa arbri e motoja e shkollës, dashuri dhe shpresë. Duhet të kemi shpresë në aftësitë të tua, duhet të keni shpresë në të tjerët, edhe shpresë të Zoti, sepse ai e ka të gjithë në dorë. Pastaj duhet të kemi patjetër dashuri për të tjerët, për të gjitha. Në këtë mënyrë do të ndihmon jo vetëm veten tuaj, po të gjithë njerëzit edhe në gjithë shoqërinë ku jeni. Dhe sekreti që të jeni të lumtur është që të keni sa herë mirënjohje. Mirënjohje është shumë e rëndësishme që të jeni të lumtur. Mirënjohje ndaj prindërve patjetër. Mirënjohje ndaj mësuesve, ndaj stafi të shkollës. Edhe mirënjohje ndaj Zotit. Duhet të ndaloj këtu edhe ne kemi shumë mirënjohje në shkollën tonë për Kishën Ortodokse që ka filluar këtë shkollë edhe presidenti tonë fort lumturi krepiskopi Anastas. Ai si një ati mirë ka ndihmuar që këtë shkollë të jetë atë që është tani. Për një jetë të sukseshme atëherë duhet të keni dashuri dhe shpresë, kurse për një jetë të lumtur të keni mirënjohje për të gjithë gjërat që keni. Ju uroj me shumë dashuri, se cilëve një jetë me shumë sukses edhe me shumë lumturi. Mos në haroni neve si familje tuaj këtu në shkollë dhe shpresoj që të vini shumë shpesh prapë që të na këtë takoni. Faleminderit shumë dhe suksese! Ftojmë dhe atë Kozna Sovjanin, sot diçka për neve sot. Falenderojmë stafin drejtues të shkollës për ftesën që na bënë, përfaqësojmë Kryebishkopin Anastas i cili ndodhet jashtë shtetit këto ditë, ju përçon të gjithë një për një, zonjushave dhe djemve, që sot mbarojnë ciklin e dytë shkollor dhe bën gati për hapin tjetër për të vazhduar studimet e larta. Nuk do zgjatem shumë sepse paraforësit të gjithë i përfshin pak a shumë të gjitha ato ndjenjat, ato dëshirat, ato emocionet të gjitha. Urime dhe përgëzime për të gjitha, urojmë që të kalonit në shkollat, mendoj se do të ndiqni të gjithë shkollat për të përsosur në dije. Doja të kujtoja se gjendeni në moshën shumë
të re, kujtimeve të tilla besoj se do t'ju shoqërojnë. Jeni në moshën më të mirë të jetës, por jeta ka akoma dhe gjëra më të bukura, të cilat janë të pazbuluara, dhe prandaj jeta është dhe e bukur, sepse është e paditur. Prandaj ftohemi të gjithë që duke jetuar, të eksplorojmë dhe pasurojmë dhe dijet dhe njohurit dhe eksperiencën tonë. Kështu që nuk duhet të mërziteni që sot ndaheni nga njëri tjetri, nga shokët, nga shoqet, dhe nga stafi mësimor dhe nga ambientet e shkollës. Juve do të vazhdoni diku tjetër, do të transferoheni në një vend tjetër ku personat e tjerë, mësues të tjerë, profesorë të tjerë, do keni nxënës dhe studentë, shokë dhe shoqe, por jam i bindur se duhet të keni kaluar mirë këtu në shkollë, në ambientet e shkollës dhe shoqërinë tuaj do ta ruani. Sigurisht ju urojmë sukses edhe një herë, dhe në mësim edhe në shkollë dhe në jetë. Jeta është e pa eksploruar, thamë, por ka dhe të papritura, kështu që duhet jemi të gatshëm për gjithçka. Sot mbajmë vetëm gëzimin dhe arend, tjerat ja lëmë ditëve të tjera. Prandaj edhe një herë ju urojmë nga zemra dhe ajo që është më e rëndësishme e nësë institucion, të keni gjithmonë në mendje dhe në zemrën tuaj Zotin, i cili do t'ju ndriçojë, do t'ju drejtojë hapat të tuaja, do t'ju jap kurajo në momentet e vështira, do t'ju ndriçojë mendjen për të bërë zgjedhjen e duhur, kohën e duhur, dhe patjetër do të jetë ai që do të na jap forcë dhe kurajo për të vazhduar më tej. Për prindrit gjithashtu dhe të gjithë të afërmit e xhenëve, një falënderim për mbështetjen që keni bërë fëmijëve tuaj dhe që u mundësuat atyre të jenë në një shkollë e tillë siç është shkolla protagoniste. Shumë mbase nuk e dinë që kjo shkollë është pjesë të një fondacioni të Kishës Ortodokse, siç e tha dhe e nderuara drejtore, që funksionon që nga viti 2002. Gjimnazet të këtilla, kujtojmë që në Shqipëri funksionojnë, janë 5 gjimnaze, e si vjetë do të funksionoj dhe në qytetin e Durrësit, do të funksionoj dhe në Mesopotam, ndërsa është e pa mundur që të mos kujtojmë dhe vendlindjen, kudo që ndodhemi. Në Korçë do të transferohen, si vjetë do të futen në ambientet e reja që u ndërtuan posaçërisht nga kryepeshkopi dhe nga Kisha Ortodokse. Urime, suksese dhe për prindrit dhe Zoti ju bekoft të gjithëve. Nisën punimet për restaurimin e kishës së Shën Thanasit, Karavasta e Re, projekt i cili u prezantua nga Ministri e Kulturës së zonja Mirela Kumbaro dhe deputeti zoti Erion Braçe. Projekti u hartua nga Instituti Monumenteve të Kulturës dhe kap vlerën e 12 milion lekëve. Ndër të tjera në media, pasi flitet për këtë projekt dhe zbatimin e tij, thuhet se në këtë kishë nuk ishte ndërhyrë që nga viti 1986. Zoti Joan Stratobërdha, inxhinier restaurator në zyrën e restaurimit pranë në kryepiskopatës së hirshme këtu në Tiranë. Me zotin Joan Stratobërdha do të zhvillojmë një intervistë në lidhje me kishën e Shën Thanasit në zonën e Karavastas, kishë që varet nga Mitropolia Hirshme e Beratit. Zoti Joan, kisha e Shën Thanasit për para disa vitesh është restauruar nga kisha jon. Më me saktësi, si lindi ideja dhe si u kryen këto restaurime, ku ndërhy për restaurimin e kësaj kishe, sepse kisha e Shën Thanasit nuk është nën juridiksionin e kishës ortodokse. Megjithse është kishë e shenjtë ortodokse dhe normalisht si kishë e shenjtë duhet të kryej funksionin e saj si një kishë e tillë. Ju falenderoj për këtë interesim, sepse më vërtet është një kishë e cila është përfolur, kuptohet, jo për keq, për mirë kohët e fundit. Duke i referuar informacionit që kemi që Ministria e Kulturës në bashkëpunim me Institutin e Monumenteve kanë
parashikuar një ndërhyrje restauruese në të kishë. Duke referuar historisë së kësaj kishe, është një kishë ndërtuar në 1778-ën dhe është pikturuar pastaj më mbrapa në 1797-ën. Është pikturuar nga vëllezrit Çetirët që njihen, po themi në artin e pikturës ose ikonografisë, të cilët kalojnë gjurmë në zona të ndryshme dhe ishin nga zona e Grabovës me origjinë dhe kanë pikturuar dhe kishën e Shën Thanasit të Karavastas. Kjo kishë në fillim të viteve 90 dhe më pas ka qenë një gjendje shumë të mjerueshme, sepse duke u lënë pa ndërhyrje, kuptohet duke menduar që ndërhyrjet restauruese të këtyre kishave monumente kulture në para viteve 90 kanë qenë diku nga fillimi i viteve 80 ose nga mesi i viteve 70 dhe më pas nuk janë trajtuar më. Kjo kishë ka filluar degradimin e saj dhe në vitet 97, 98, 99 që ne jemi marrë me studimin e kësaj kishe dhe me vlerësimin e ndërhyrjeve restauruese atje, konstatuam që kisha kishte dëmtime serioze të mëdha, qoftë nga çatia e cila ishte dëmtuar, që elementët e saj, por edhe pjesa mbuluese e saj, hidroizoluese, ishte dëmtuar rënd, rrezikonte rënien e plot dhe hapjen e kishës në qiell të hapur dhe ekspozimin e freskeve në këtë qiell të hapur dhe me efektet e natyrës, lagështia, dielli, ngricat etj. Dhe po rrezikonte dhe humbjen e saj, këto vlerave të saj në mënyrë totale, kështu që në 1999 nga kryepiskopi Anastas u akordua një fond që në atë kohë nuk ishte pak, por edhe tani domethënë është një shumë të cilën mund ta konsiderojmë, diku ke 54 milion lek të vjetra, të cilën u bën ndërhyrje shpëtuese emergjence duke restauruar komplet çatin, domethënë pjesët e ajatit, çatis kryesore dhe u bën zbankime të mëdha rreth rrotull kishës, sepse kisha në kohën që nuk kanë qenë përdorur, ka pasur depozitime dherash, mbetjesh etj. Dhe kishën zhdukur volumetrinë e kishës, duke e bërë këtë kishë edhe të papërdorshme dhe duke humbur hijeshinë e saj. Duke qenë që është një kishë, një bazilik, ne e quajmë bazilikat e muzeqes, sepse është tipike e forma dhe funksioni, tipik i bazilikave muzeqes, domethënë me një naos kryesor shumë të madh, me çati të thjeshta, me pjerësi të qartë, dy ujse, dhe pastaj rrethuar nga të tre anët, perëndimore, jugore dhe veriore, me hajat. Por karakteristikat e tyre ka qenë çati të mëdha, shumë të theksuara, kështu që dhe puna e asaj periudhe që u bë atëherë në 1999 ka qenë goxha e madhe, duke restauruar përfundimisht çatin dhe zbankimin e plot të dherave, dhe kjo nxori në pa volumin e kishës dhe bëri atë funksionale. Përderisa kjo kishë nuk është nën jurisdiksionin e kishës ortodokse. Si komunikoi kisha me shtetin, sepse u ndërhy në një monument kulture që ruhesh nga shteti? Si në çdo aspekt tjetër të kishës ortodokse dhe në restaurimin e monumenteve të kulturës, kryepiskopi Anastas gjithmonë i ka kushtuar një rëndësi të veçantë, sepse pavarësisht ndërtimit të kishave të reja ose objekteve të reja kishtare, është e rëndësishme për të ruajtur traditën, kulturën, historinë tonë dhe duke saktësuar nga kemi ardhur dhe çfarë përfaqësojmë. Tashmia kulturore është një lidhje shumë e fortë midis të shkuarës dhe të tashmes, kështu që në vitet e para 91, 92, 93 kryepiskopi Anastas i kushtoi shumë rëndësi restaurimit dhe restaurimet kanë vijuar në vazhdimsi dhe në kohën prezente që ne flasim, kryepiskopi Anastas kujdeset që kishat që janë në rrezik ose që kanë nevojë për restaurim, që mund t'i humbasim nëse ndryhim etj. Akordon gjithmonë fonde dhe kujdeset dhe për trajtimin e tyre përfundimtar, qoftë nga hartimi i projekteve dhe deri në restaurimin e plot. Dhe për këtë arsye, jo vetëm në 2001-shën që u formua Bërthama të Shimit Kulturore, por edhe më përpara, një pjesë e stafit të kishës, inxhinierëve dhe arkitektëve, merreshin me restaurimin e kishave. Dhe komunikimi ka qenë shumë i qartë. Unë kisha ortodokse gjithmonë ka zbatuar ligjin për trashëgiminë kulturore, duke quajtur partner shtetin në këto ndërhyrje restauruese, sepse vetë ligji e përcakton. Kisha ortodokse konsiderohet si thua pronarja e këtyre objekteve që janë objekte të kultit ortodoks, kryen ritet e kultit ortodoks, që ne i quajmë kishat tona. Në trashëgiminë kulturore, në ligjin trashëgiminë kulturore parashikohet që pronari, pavarësisht se posedon shtëpinë, duhet të marrë leje ndërhyrëse në organat kompetente të trashëgimisë kulturore, siç është Këshilli Kombëtar i Restaurimit dhe Shitësi Shkencor i Restaurimit pranë Institutit Monumenteve dhe pranë Ministrisë së Kulturës përkatësisht. Kështu është ndjekur një rit i caktuar, realizim projekt nga njerëz kompetentë licencuar
shkuar në restaurim dhe pastaj miratimin e këto organe dhe zbatimi rigoroz si pas këtyre projekte të miratura të mbikëqyrur dhe nga autoritetet përkatëse dhe gjithmonë ky bashkëpunim ka qenë suksesshëm duke u nisur në këndvështrimin e Paleson sepse gjithmonë janë respektuar organet, është respektuar ligji, është respektuar ndërhyrja në restaurim, restaurimet janë bërë dhe kemi përmendur gjithmonë por vlenda përmendni përsëri dhe shumën e cila janë gati 8 milion euro të mbledhësh në vite të investuara në restaurimet e kishës ortodokse, të cilat kanë pasur statusin monumente kulture dhe janë gati 64 kisha të plota, përfshi këtu dhe manastire dhe godina dhe objekte të tjera, që janë restaurime të plota dhe një pjesë jashtë këtyre konsiderohen si ndërhyrje emergjente, por këto janë restaurime të plota që tashmë nuk kanë nevojë më për restaurime sepse janë në gjendje shumë të mirë. Duke pasur parasysh numrin afërsisht të 170 kisha monumente kulture të cilat janë si listë e monumenteve kulturore të kulturës ortodoks në po themi në thesarin e tashmisë tonë kulturore, ne kemi restauruar pothuajse afërsisht gjysmën e këtyre restaurimeve. Dhe duke pasur parasysh që në vite shteti ose autoriteti përkatëse kanë pasur një fond shumë minimal të restaurimit të këtyre monumenteve, kisha ka mbajtur pothuajse 99% të peshës së restaurimit. Kështu ka qenë dhe marrëdhënia për sa i përket restaurimit të kishës konkrete që ne po flasim, kishës Shën Thanasit Karavastas. Është kryer projekti nga organet e kishës, është miratuar në Këshillin Kombëtar të Restaurimit në atë kohë. Janë zbatuar punimet nga kompanitë kontraktuara nga kisha, kompanitë licencuar në restaurim dhe të mbikëqyrur nga Drejtoria Rajonale e Tiranës, e cila në atë periudhë, por edhe sot që flasim, monitoron pjesën këtë zonës ku bën pjesë edhe kisha e Karavastas. Kështu që ndërhyrja në atë kohë është bërë në mënyrë shumë profesionale dhe mbikëqyrja është bërë në mënyrë profesionale. Dhe ka qenë kjo ndërhyrje, të cilën e ka zgjatur jetën kishës se sot, me sa jam në dieni, aty ndërhyrjet restauruese janë për fazat të tjera, po themi më luksoze, ose në kushte më të qeta, duke pasur parasysh, sepse në qoftë se do bëheshin këto ndërhyrje në vitin 1999, atëherë rrezikonim të kishim një kishë të shëmbur dhe afreskët të zhdukura nga agjendat osmerike, të cilët shumë shpejt brenda një 2-3 vjeçari zhduken gjithë afreskët nëse çati është e pambuluar. Përpara rreth 10 ditësh ka dalë një informacion në media ku Ministri e Kulturës, zonja Mirela Kumbaro, ka marrë pjesë në një ceremoni për fillimin e restaurimit të kishës së Shën Thanasit Karavastas. Ndërkohë që kjo kishë, sipas informacioneve të sakta, do ishte shëmbur nëse nuk ishin bërë restaurimet në vitin 1999. Ikonostasi është vjedhur. Në çfarë situatë ndodhet tani ikonostasi? Nga të gjitha ikonat, objektet kishtare të vjedhura, të cilat përpara 2 vjetësh janë paraqitur në media, kanë pjesë të këtij ikonostasi. Dhe nuk do të ishte e udhës të që të gjitha këto objekte të riktheheshin kishave. Për sa i përket ndërhyrjes restauruese që Ministria e Kulturës ka deklaruar që do të kryejë në këtë kishë, me sa jam dieni, nuk është se ka pasur një njoftim të drejtpërdrejtë ose zyrtar kishës ortodokse, domethënë për këtë ndërhyrje atje. Më falni, a është udhës që Ministria e Kulturës në këtë rast të bashkëpunonte përsëri me kishën ortodokse, qoftë edhe për një informacion? Ekziston një marrëveshje ndërmjet shtetit shqiptar dhe kishës ortodokse për një marrëdhënie të ndërsjellët për bashkëpunimin në dashurinë kulturore, por edhe në bashkëpunimin në fusha të tjera. Një marrëveshje 2009-s, por që e cila nuk është se ka gjetur implementim dhe nuk është se nga ajo ne kemi pasur benefite ose të jetë zbatuar pjesërisht. Normalisht ne presim nga organet shtetërore, pavarësisht se bashkëpunimi është pozitiv, ne koordinojmë kishat që ne duam të ndërrym, bashkëpunojmë me ata, i njoftojmë, miratojmë projekte atje, konsultohemi dhe pastaj supervizimi që vjen nga anë tyre përsa i përket zbatueshmërisë së projektit miratuar nga anë tyre është evident. Por në raste të caktuara, domethënë siç është rasti i kishës Karavastas, nuk është se ka pasur një njoftim zyrtar që okay, ne po restaurojmë të kishë, po ju njoftojmë, mund të jenë prezente dhe njerëzit tuaj që janë përgjegjës për këto restaurime në formën e një mbikëqyrje ose monitorimi. Aq më tepër që siç e thatë dhe juve, kisha konsiderohet një vend i shenjtë dhe mënyra ndërhyrjes dhe forma ndërhyrjes dhe leja e ndërhyrjes shpirtërore për të restauruar një kishë duhet të vijë nga krerët klerik të kishës ortodokse, sepse konsiderohet që ajo kishë është e vjetër, janë bërë mesha pafund, altari është një vend i shenjtë, nuk mund të shkelet ose të trajtohet në forma vulgare ose jo profesionale dhe mund të ndodhin para një
po themi, më thonjë zao, një ofendimi shpirtëror të njerëzve të zonës, ose dhe të vetë klerikve, ose të kishës ortodokse, kur shofim, mund shofim veprime të paishme brenda zonës altarit e tjera e tjera. Për këto, thash, nuk mendoj që janë situatat qëllimshme. Shteti, së kryesisht administrata shtetërore, koncentrohet në zbatimin rigoroz të ligjit dhe të ndjekjes në mënyrë të vrullshme në rastin ku ka fonde dhe të mbyllen, por që normalisht do të ishte drejt një bashkëpunim dhe një njoftim, domethënë si në rastin e Kravastas dhe në raste të tjera, por thash theksoj që bashkëpunimet nga ana jonë me organet kompetente është shumë i suksesshëm, jemi gjithmonë në koherencë të gjërave, na kanë ndihmuar për të na mbyllur me shpejtësi, domethënë miratimet e projekteve që ne kemi çuar atje, por u mendoj që në rastin e Shën Thanasit Kravastas ata janë koncentruar në pjesën e restaurimit të afreskut, sepse si thash, kisha shpëtoi në vitin 1999 dhe nuk ka nevojë më nga ana konstruktive për të bërë ndërhyrje atje. Domethënë me çfarë kam informacion, janë koncentruar në restaurimin e afreskut, siç u thash, që është një afresk i vitit 1797 bërë nga vëllezërit Çetirët dhe ka shumë vlera për dashurinë tonë kulturore, duke ditur që Çetirët kanë pasur një nivel goxha të lartë të përfaqësimit të tyre dhe të cilësisë dhe nivelit të afreskut që na kanë transmetuar. Prandaj kisha Shën Thanasit për bën domethënë një pikë të veçantë dhe të rëndësishme të po themi të kordonit të kishave në Shqipëri. Pra, koncentrimi i restaurimit duhet të jetë në pjesën e pikturës, që normalisht piktura nuk është se rreziku i pikturës është kur piktura ngjelet në qiell të hapur, në efektin e lagështirës dhe të diellit, por që në rastet konkret piktura duhet të ketë pasur nevojë për konsolidim shtresash, pastrim pikture, përvojësim të buzëve, të çarjeve etj. Etj. Gjërat që janë ndërhyrje dhe standarde normale në këto raste. Dhe në një farë mënyrë duhet të restaurohen edhe pjesa të tjera të artit brenda kishës, siç janë pjesët e drurit të gëzendur, por që siç e thatë dhe juve dhe informacionin që ne kemi të qartë gjithmonë këto 60 vitet e fundit, ajo kishë është vjedhur gati 3 herësht, do ne kemi të evidentuara ditët kur është vjedhur, mënyra si është vjedhur dhe çfarë pjesësh mungojnë, por me keqardhi e deklaroj që ikonostasia së kishës pothuajse është zhdukur, domethënë kanë ngelur vetëm skeleti i trarëve dhe kolonave të drurit, të cilët mbanin pjesët dekorative, sepse ja kisha është shqyer pasherë janë vjedhur me faza të ndryshme janë vjedhur dhe deri tani kemi një skelet dhe një ikonostas të inekzistent në kishë. Është, do thoja, një fatkeqësi në këto momente që e gjithë kisha ortodokse merr vesh nëpërmjet medias restaurimin e një kishe të shenjtë, sepse kisha e Shën Thanasit nuk është një objekt i sapo ndërtuar që ende nuk është shenjtëruar. Është një objekt i cili ka luajtur një rol shumë të madh për shekuj të tërë, për të ruajtur pikërisht atë që ne e quajmë kombin ton të pastër. Çdo shërbes dhe çdo liturgji hynore, e gjithë kleri dhe i gjithë populli ortodoks lutet për presidentin, për qeverinë, për drejtuesit e këtij vendi. Dhe ne të lutemi që të kemi një bashkëpunim të ndërsjellët, sepse të gjithë ne të krishterët punojmë me përgjegjshmëri dhe me dashuri për vendin dhe për kombin ton. Ju urojmë suksese në punën e tyre dhe të themi që edhe kishat e tjera të restaurohen, të bëhen edhe punë të tjera të mira në fushën e kulturës dhe në zhvillimin e jetës të gjithë vendit tonë. Sukses edhe juve. Faleminderit. Dëgjuat, ora informative e fundjavës.